Përshëndetje. Erdha unë. Bërë mirë që erdhe mordjallë, po ti në këtë orë duhet ishe brënda, do me thënë, s'pun ke qëri brënda, e kam fjallën, më mirë dilë jashtë, jashtë. Dakor. Do me thënë, më stilë, një sekundë, djallë, djallë. A, më mordjallë ti pas ke traumë, e kam fjallën është shumë vapë, që bënë brënda, më mirë të rishë jashtë, jo të dalësh jashtë, e kështë fjallën. Dakor, dakor. A, më mordjallë. Po, paske trauma, me të shikoj, nuk të mbaka në këmbët. Trauma, mordjallë që nga familia. Ajde, ajde, djallë, afro, afro. Më thuaj pak, si e, djallë. Mirë, me thënë drejtën, vetëm se jam pak i shqetësuar për shkak të zgjedhjeve që kemi. Jam pak i shqetësuar. E, kuptoj, po nuk e pse shqetësosh, djallë, sepse zgjedhjet kanë mbaruar, djallë, kanë mbaruar. Arsu? Po. Kush fitoj? Pa kurse diti kush fitoj, do t'a di u se kush fitoj. Nuk e dim se kush fitoj, po do të them një sekret, djallë. Ulu, relaxoh. Sekreti është ky. Nuk ka të majtë edhe të djathë. Ka vetëm ata që kanë edhe ata që s'kanë. Unë ku jam? Ti duhet jeshtë në mes, mor djallë, besoj. Që fëmi ku luonim në mes me lenin gjithmonë. E, po, tali, që ti bëshë? O, zoti madhë, ka shumë kam fjetër unë sa humba dhe zgjedhjet? O, ba, ma morën partin! Morën partin? Ma morën! Nuk i pranoj zgjedhjet, janë manipuluar! E, kuptoj, i kanë marë partin në djallit. Me gjithat të djallit, duket se nuk po kuptojemi, nuk po flasë për zgjedhjet e përgjithshme, të pushtetit qëndrorë. Në dhëmë, se në nga trove për pushtetit qëndrorë po flasë, nuk po flasë për zgjedhjet e partis tënde, se në qëmënë e mor djallit. O, pashtu, pa pra se thash dhe unë se ne i kemi në datë 13, jo për gjëpë dhe ma kam premtuar që nuk kam firmojnë për sëri kryetarë. Kjo është një tort, e kam bërë vetë. A, shumë mirë, a, paske marrë edhe tort, a, shumë mirë. Shumë mirë. Mundemi ta provojmë djallë tortën? Pa tjetër u pra të sola. A, shumë mirë, ta provojmë, a, e, mor djallë. Kur kam grënë tort për erë të fundit, ka qënë në viti 1985, a, kur zgjollën në Berishën në presidentë, mbaj mëndë, si tani. Ja, ta provojmë një qikë tortën këtu, Shumë e mirë, shumë e mirë. Shumë e mirë që nga djallë. Urime Po më trego pak djallë. Sa vjetë që mbushe? Me thënë të drejtën 26. 26, e ta shëndojmë edhe. Më falë, po unë kam ardhur që të festojmë për mua, për konfirmimin tim si kryetari Partisë Demokratike. E, traumë, ja, kjo duhet jetë debules me siguri. Po si u konfirmove ti në zgjedhjet e partisë, kur zgjedhjet e partisë nuk jam bërë akoma? E kam marrë lumja të punë, e kam folur me babin, me shokët, unë do jem brapë. A, e kupër. Mirë dakor të letë ndrojmë temën e bisedës. Pa më thuaj pak, qëfar po gatuan, djallosh, qëfar po gatuan? Me thënë të drejtën, unë isa të bëjnë një byrek me spinaq njëherë. A, interesant. Por, ishte, nuk e disë si ishte i spinaqi, nuk më doli gjë. Pasaj bëra një supë, një hodha pa karota, gjallë, vezë. Nuk më doli gjë, më pre veza. Të është prer veza, të është nëjë të shumë një gjallë. Do t'japë një këshilë gjallë. Kur delë djeli, nuk duhet i rishë për balë, duhet i pëshiesh, ma kupton. Më falë, po kur jam në krevat, si t'i rritë djelit? Po pëse ti fle shumë? O, unë flej shumë sa që kur qojmë haroj kush jam. E, kuptoj, va, e, kuptoj. Kjo të regonë djallosh që ti nuk e di se kush je. Jo, more, e di shumë mirë. Unë jam Luli. Luli? Po. Ka shi me thënë të drejtën edhe njëri këtu për para teje, kur erdi para cakosh, këshu thoshte, jam mbreti botës, po në fakt më vonë morën veshje ishte Sali, si e ka i, Sali Berisha, më kupton. Gjise si djallë, do të japë një këshilë, ti do bësh kështu djallë. Do dalësh të rrugë dhe do pyesësh njerëzit, kush jam unë, nëse 2 apo 3 njerës të thonë, ti je filani, u zgjith, ti je filani. Kam edhe një sekret bogër që duhet të ndaj me ty. Më thuaj, më thuaj. Shpesherë gjendëm në pozitat e një njeriu që nuk e beson se kush është. Për shembull, unë kur nuk e besoj që jam bërë ky që jam. Babi më ftillon. Si shpjegohet? Kjo duhet të jetë debules. Debules, e? Po këtë do të azirim seancën tjetë.
Kështu që del vazhdo, shko dhe do më premtosh kur të kthesh, do të më thuash të vërtetën se kush je, d'akord? Po, po, mirë, po, faleminderit. Ma uro për kryetar partie. Urime djalë, urime. Faleminderit, faleminderit. Fitore, fitore. Dëgjoj, dëgjoj djalë se harova. Era sjetë kur të vish do na sjellësh një tortë pak më të madhe, se kjo është model mua, më kupton? A do mirë, d'akord. Edhe do paguash edhe parat se sikur s'paguan ti, d'akord? D'akord, d'akord. Faleminderit, faleminderit. Urime, urime.